Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Me emrin e Allahut të gjithëmëshirshëm të mëshiruesit, falenderojmë Allahun Zotin krijuesin e botrave, mirësitë dhe bekimet e Allahut qofshin mbi dashurin e Tij dhe të dërguarin e Tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, si dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e Tij deri në ditën e gjykimit. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. O Allah, o Zot, ne kërkojmë për Teje të na dhurosh dije të dobishme, na mundësosh punë të mira, e të na furnizosh o Zot sa të jemi gjallë me furnizim të pastër dhe halal. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka as-sawab fi al-qawli wal-amal. O Allah, o Zot, na njeh me të vërtetën dhe na bëj pasues të vërtetës mbasi ta njohim. O Allah, o Zot, na njeh me të kotën dhe na largo prej të kotës mbasi ta njohim. Allahumma ja'al ma nata'allamuhu wa nu'allimuhu hujjatan lana la hujjatan alayna, shahidan lana la shahidan alayna, shafi'an lana indaka ya rabbal alamin, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. O Allah, o Zot, bëje dijen që ne marrim dhe japim, argument për ne, jo argument kundra nesh, dëshmi për ne, jo dëshmi kundra nesh. O Allah, o Zot, bëje dijen që ne marrim dhe japim, ndërmjetësim për ne ditën e gjykimit, atë ditë ku nuk bën dobi as pasuria, as pas arsit, vetëm se zemra e shëndetshme, e pastër dhe punët e mira. Amin. Do të fillojmë inshallah taala me pyetjet që janë këtu. Cili është gjykimi për disa faqe të cilat në publikimet e tyre nuk trajtojnë gjë tjetër vetëm se termat që kanë bëjnë me tagut, tekfir, dhe sipas tyre pjesa më e madhe muslimanëve janë qafira. Çfarë na këshillon me të tillë në raport me të tilla faqe? Të tilla faqe faktikisht e para gjë ne duhet të sqarojmë se feja e Zotit nuk merret nëpërmjet faqeve të pa konfirmuara ose të pa referuara, të pa rekomanduara. Feja e Zotit ka ardhur nëpërmjet pejgamberit alayhis salam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja ka mësuar këtë fe sahabëve, sahabët ja kanë mësuar tabiinëve, nxënësve të tyre, dhe kështu ka shku kjo fe brez mas brezi duke u mësuar tek dietarët, dhe dietarët ja japin nxënësve të tyre dhe këta u përcjellin të tjerëve, dhe kështu do të shkojë kjo punë deri në ditën e gjykimit. Çdo mënyrë tjetër për mësimin e fesë, qoftë nëpërmjet librit thjesht, qoftë nëpërmjet leximit në websajte, apo në portale, apo në profile, siç është rasti i rrjeteve sociale etj etj, të pa afirmuara ose të pa konfirmuara dhe të pa rekomanduara, të gjitha këto janë mënyra fallca dhe shumë të dobta për mësimin e fesë së Zotit. Dhe derimi më i madh dhe shkarja më e madhe që ka ndodhur pikërisht duke u marrë njerëzit me këtë mënyrë të mësimit të fesë. Sepse këtë bësh me njerëz që ti nuk i njeh se kush janë, kush i financon, çfarë qëllimesh kanë. Njerëz që të flasin me terma fetar, me argumenta fetar, po kjo është feja dhe nuk mund të merret feja nga anonimët, nga njerëz të panjohur. Po çfarë të keqe ka ato thon, ka thon Allahu dhe ka thon pejgamberi. Kjo është e keqja më e madhe. Si e keqja më e madhe? Astaghfirullah. Ka thon Allahu dhe po më zotni. Kjo është e keqja më e madhe. Pse? Sepse kush është ky anonimi që përzgjedh nga fjalët e Zotit dhe nga fjalët e pejgamberit sa aty që po jep si fe njerëzve. Se kur flet hoxha, kur flet dietari, elhamdulillah gjërat janë të qarta dhe të pastra. Është dikush që është adap, kompetent, i cili din se si ta interpretojë fen, se si ti përgjigjet, se si ti japi opinionin fetar
dhe mendimin e tij për të zgjidhur kjo çështje ose për të dhënë një përgjigje të caktuar. Nëse dikush është anonim, nuk duhet bazuar dhe nuk duhet me referuar. Po mirë, nëse ky tregon se kush është faktikisht, shifet se kush është. Ky është i rekomanduar, është i afirmuar, apo është një emër i rëndomt, i cili në një moment caktuar e pa të arsyeshme të hapi një website apo të hapi një profil. Profil me emër të bukur Islam, profil me emër të bukur të profetit alayhis salam, profil thot Abu Bekri radiallahu anhu. Kush është ky? Që flet në emër të Abu Bekrit. Feja islame, kush është ky që flet në emër të fesë islame? Nuk po kam për qëllim një faqe të caktuar me këtë emër, po flas në përgjithësi mënyra se si shfaqen dhe mënyra se si dalin emrat, dhe ne nuk e dim se kush faktikisht qëndron mbas të njerëzve ose mbas të emrave të bukur. Prandaj dhe duhet me qenë shumë të kujdesshëm. Edhe nëse janë me emër mbi emër, personat që e menaxhojnë, duhet dim këta njerëz janë adapt dhe kompetent. Jo çdo njeri që din të lexojë për mbajtjen e ilaçit, i jep ilaçe. Njeriu që të japi ilaçet duhet mbarojë 5 vjet shkollë. Po pse për shembull gjithë kjo shkollë? Ilaçet ja ku janë, përmbajtja e ilaçeve ja ku është, për çfarë përdorin ilaçet ja ku është, efektet anësore të ilaçeve ja ku janë, si përdoren ilaçet ja ku janë. Pse duhet njeriu të mësojë gjithë ato vite shkollë në mënyrë që të di se si ti japi ilaçet? Sepse duhet specialist për atë punë. Pse njerëzit duhet bëjnë 10 vjet shkollë që të bëjnë operacion? Apo që të jetë specialist i ORL-s apo i fushave të tjera. Ndërkohë që si bëhet operacioni mund ta shohësh në YouTube. Mund të lexosh libra, ka libra anglisht, ka libra italisht, ka libra sa të dush se si bëhet operacioni, se si kryhet anestezia. Pse njerëzit do të mësojnë nga 10 vjet dhe mas 10 vjet humbje në thojza jete, ata do të dalin doktor. Sepse kështu është dhe nuk ka rrugë tjetër. Nëse do dilte dikush dhe thotë unë bëj operacion, s'ka nevojë me mësu, di kam mësuar çka ka thonë filan libër dhe filan libër dhe filan libër. Çfarë do thoshin ne për atë njeri? I çmendur. Pse mos themi i çmendur për njëri i cili i thotë kështu është ligji i fesë, pa mësuar për fenë e Zotit, edhe ky i çmendur është. Po mirë, nëse ky që po e bën këtë punë shpërndan fetva dietarësh. Themi fetvat e dietarëve janë si puna e ilaçeve. Kurojnë sëmundje të caktuara. Kush je ti që e merr një ilaç i cili është dhënë për Egjiptin, i cili është dhënë për Francën, i cili është dhënë për Indin, i cili është dhënë për Afrikën dhe do ta aplikosh në Tiranë? Kush ta ka dhënë drejtën? Jo, po çështja është shumë e thjeshtë, ja ku është pyet për këtë çështje hoxha. Filan hoxha po filan dietar, themi nuk i takon njerëzve të cilët nuk janë kompetent ta bëjnë këtë punë. Sepse ne nuk e dim se si janë rrethanat dhe kushtet dhe situatat, a janë të njëjtat që aplikohen edhe këtu apo jo? Sepse vetë feja e Zotit ka një hapësirë që është ndryshimi i fetvas në situata dhe rrethanat caktuara. Ka gjëra që gjykimi i Islamit është një, ndryshon, Itali, Greqi, Arabi, Pakistan, Indi është një, dhe ka gjëra që varet në situata dhe rrethanat. Kush e jep të drejtën dikujt që të këpusi fetvat e dietarëve, ndërkohë që ka dietar të tjerë që kanë thonë të kundërtën e kësaj që thotë ky hoxha, ky dietari. Ose vetë i njëjti dietar mund të ketë një fetva tjetër të kundërt me këtë fetva që ti e shpërndan. Nëse personi që e bën këtë punë është kompetent, ky është njeriu që quhet mes 2 ose 1 shpërblimesh. Ky o merr 2 sevapë se ja ka qellu, ose merr 1 sevap se mund të ketë gabu, ama është kompetent. E nëse personi që shpërndan fetvat e dietarëve
gabon me 2 gjunahe, ja qëllon me 1 gjuna. Po mirë, kur gabon me 2 gjunahe e qartë, ngarkohet 2 fish, edhe për veten e tij, po edhe se po udhëzon njerëzit gabim. Po kur ja qëllon, pse ngarkohet me gjuna? Guximi i tij, trimëria e tij për të folë për fenë e Zotit, pa qenë i ditur, pa qenë kompetent, është mëkat i madh në Islam. Pra të flasësh ti dhe të japësh fetva, edhe fetvat e dietarëve. Edhe fetvat e dietarëve duhet specialisti i fushës. Sepse ai ka edhe përgjegjësinë. Le të japim një shembull. Doktori i certifikuar, specialist, bën një operacion dhe i vdiq pacientin në dorë. Ky s'ka përgjegjësi përpara ligjit, s'ka përgjegjësi morale përpara familjarëve, s'është në mëkat tek Zoti, sepse është në fushën e tij. Nëse e bën dikush tjetër këtë punë, që nuk është specialist, ai ka mbaru faktikisht, po nuk është akoma i certifikuar dhe nuk ka bërë praktikën, dhe u fut, mori guxim. Ka përgjegjësi përpara Zotit, ka përgjegjësi përpara ligjit dhe ka përgjegjësi morale dhe duhet të kompensojë dëmin e bërë. E jo më ta mori këtë punë përsipër dikush që s'ka marrë për mjeksi dhe t'i bëjë operacion dikujt. Pse? Sepse ka lexuar në internet apo ka ngjuar ligjërata. Ta nëse në mjeksi funksionon kështu, edhe feja mjeksi është, mjekësia e shpirtrave. O duhet flasi ai që është adapt, o duhet flasi ai i cili është i ngarkuar dhe kompetent, dhe ai i cili ka eksperiencë dhe përvojë të tjerët jo, në asnjë mënyrë nuk bën. A është normale dhe e logjikshme, pyetje, a është normale dhe e logjikshme nëse ti për shkak një dhimbje që ke pasur në stomak, ke përdor, për shembull, le të themi rapidolin, dhe të vjen dikush dhe thotë ti si është punë, kam problem stomak. A lejohet fetarisht dhe ligjërisht që ti thush dikujt përdor rapidolin, se më ka bërë mu dobi? As fetarisht nuk lejohet, as ligjërisht nuk lejohet, as moralisht nuk lejohet. E çdo lloj gjëje tjetër. E njëjta gjë është edhe në fe. Po, janë disa gjëra që janë shumë të thjeshta, nuk ka nevojë as me u lodh shumë. Mirë, janë disa çështje, të cilat janë çështje që quhen çështje delikate, çështje alergjike, çështje që mbas tyre ka gjëra që mund të keq kuptohen ose keq interpretohen. Këtë është problematike. Sepse normalisht janë disa çështje të cilat janë kudo njësoj, çështje që kanë bën me besimin, çështje që kanë bën janë gjitha kudo njësoj, s'ka një problem shumë të madh. Problemi është tek keq servirja. Për këtë arsye, ky grupim, si rasti i këtyre që cilët për çdo gjë thon tekfiri, taguti, shirku, dhejtaria, muslimanët janë qafira, se janë qafira etj etj. Vetëm kaq mjafton që ti të kuptosh se këta nuk janë në rregull. Për këtë arsye këta njerëz vazhdimisht faqen anonim. E bu filani ose e bu filania, emra kështu të përgjithshëm, emra të padeklaruar. Pse sa ai që nuk është i pastër ka frikë. Ai që është i pastër deklarohet, feja ime dhe besimi im është ky. Kaq. Po unë besoj këtë se kjo është feja e Zotit. Nëse ka dikush që e kundërshton, le ta kundërshtojë me argument. Ai që është i pastër. Ai që nuk është i pastër del me ebu, del me ummu, ka edhe me ummu që dalin. Për këtë arsye janë dy grupe ekstreme sot që operojnë në shoqëritë muslimane në përgjithësi. Dy grupe ekstreme. Grupi i parë, ata të cilët janë
ekstremistët, cilët bëjnë qafira muslimanët, cilët bëjnë akte dhunshme, cilët vjedhin, se thotë imi të vjedh qafirat, s'ka problem, qafirat vjedhin, s'ka problem, ka kështu fetvash. Shit drogë, s'ka problem se të dëmtu qafirat. Këta janë ekstremist. Po të dëgjosh këta njerëz, çfarë thonë? S'kemi nevojë për xhallar. Ne fenë morim, ka thonë Zoti, ka thonë pejgamberi, ka thonë Allahu, ka thonë pejgamberi, s'na duan xhallar. Sepse pengesa më e madhe për këta njerëz janë hoxhallarët. Dhe vetmi që ju kanë dalë përpara syve dhe ju kanë bërë pengesë për qëllimet e tyre që ata i din apo nuk i din, apo për përdorimin, dikush po i përdor këta njerëz. Dhe ata ndoshta nuk e din që po përdoren. Janë hoxhallarët. Të parë që kanë tërheqë vërejtjen, të parë që kanë folë. Po ta shohësh në internet e ke një video në vitin 2012, për herë të parë kanë folur në 2012-ën. Dhe kanë thënë grupet ekstremistët janë turrur Ballkanit në 2012-ën. A më herët nuk e di domethënë. Sepse fillun se ato kanë shenjat e veta, si më thonë që dallohen. Dhe në momentin që futesh në një faqe dhe fillon e tagutit, tekfiri, ku dëgjon e tjerë, kujdes, ruhu, shpër shenjave. Dhe urrejtja më e madhe për këta njerëz është urrejtja që kanë për hoxhallarët. Pse? Sepse hoxhallarët janë bërë pengesë mes tyre dhe ndikimit tek besimtarët. Në krahun tjetër kemi grupin tjetër, ata të cilët prapë me të njëjtën terminologji, neve fen duhet ta marrim nga dietarët e mëdhenj. Duhet të lidhemi me dietarët. Po si të lidhemi me dietarët? Ku janë dietarët? Thot dietarët janë në Arabi. Po këtu çfarë janë? Këto thotë janë bidatçi, janë. Po si do të lidhemi me dietarët? Thot kemi ne njërin atje që i pyet dietarët dhe ai neve na kthen përgjigjen edhe din si të veprojmë. Ose hapin faqe, ose në profilet e tyre, shpërndajnë fetvat e dietarëve, po cilat fetva shpërndajnë? Të gjitha fetvat që binë në kundërshtim me atë që thonë hoxhallarët e vendeve të tyre. Gjejnë për fetvave të Fauzanit çfarë bën kundërshtim me filanin. Thjesht për t'i thonë popullit kë ndjek ti? Kush është hoxha jot? Filani. Ja çka ka thonë Sheikh Bin Bazi, ja çka ka thonë Fauzani, ja çka ka thonë Albani. Ndërkohë që për të njëjtën fetva Albani mund të ketë 3 tjera, ose Fauzani mund të ketë 2 tjera. Jo, këta njerëz përzgjedhin prej fetvave, të gjitha fetvat, të cilat çfarë bëjnë? Godasin në referencat. Atëherë të dyja grupet, si tekfirsat, si këta që i thon vetes tyne selefi, që se meritojnë këtë emër, kanë një qëllim të përbashkët: goditja e referencave të shoqërive muslimane. Goditja e hoxhallarëve. Dhe në të dyja rastet, pastaj ti mund ta manipulosh masën si duash. Po e le pa hoxh, po e nxorë hoxhën jashtë loje, ti mund ta manipulosh popullin si duash. Sepse humbi referenca, në momentin që humbi referenca, atëherë brumin e gatu si duash. Në të dyja rastet, hoxhallarët janë bërë pengesë për të dyja grupet. Për këtë arsye të dyja grupet kur godasin hoxhallarët. Dhe ajo që është më e çuditshme dhe më e habitshme, të dyja grupet operojnë lirshëm, haptas, qetësisht dhe s'kan asnjë lloj pengese. Pavarësisht denoncimeve të rregullta dhe tërheqjes vëmendjes që kanë bërë hoxhallarët rregullisht. Në të njëjtën kohë, ata të cilët marrin goditje janë hoxhallarët. Pse? Sepse nuk është në interes të askujt që xhamatët jenë të ruajtura dhe të mbrojtura. Sepse po të ishte në interes të dikujt, atëherë do të merreshin masa. Prandaj ne duhet të jemi të kujdesshëm dhe duhet të jemi të mençur.
Dhe se këto dy grupime janë grupime të mirë përgatitura, janë grupime të cilat survijohen, të cilat menaxhohen shumë mirë. Ajo që ty të dhimbset është kur sheh vëllezërit musliman, me cilët je falur, me cilët ke ndet që kanë rënë viktimë, që ti i di shumë mirë që janë njerëz të mirë, ti e di shumë mirë që janë njerëz të pastër, ti e di shumë mirë që janë njerëz mashallah. E shef vllai musliman, o ka dalë këtej, o ka dalë këtej. Pse? Është manipulu. Ignoranca e tij dhe sinqeriteti i tij është manipuluar e si pasojë të del një formim, mutacion i çuditshëm i një islamit habitshëm në mënyrë se si komunikojnë, në mënyrë se si flasin, në mënyrë se si paraqiten e gjitha. Goditjen kush e merr në tilla raste dhe situata, e marrin musliman përgjithësi. Në rastin e parë tek tekfirsat, veprimet e tyre, ekstremizmat e tyre i vujmë ne muslimanët në përgjithësi, se derisa ta marri vesh populli që ne nuk jemi si këta, i kemi hongër disa bërdafe, thot populli, i kemi hongër disa goditje, i kemi paguajtur disa fatura. Edhe në krahun tjetër, derisa ta marrin vesh muslimanët e xhamateve që këta nuk janë normal, ne jemi ndash 18 herë brenda xhamisë. Edhe njerëzit janë ftof 13 herë, pastaj kur merret vesh që këta janë dorë dhe agjentura, merret vesh mas 10 vjetësh. Dhe shumë të sinqert për këtij grupit këtu janë penduar dhe kanë kërkuar Allallik kur e kanë kuptuar se i kanë shërbyer drejqit. Se qëllimi i drejqit është me i përçap muslimanët. Dhe qëllimi i drejqit ke grupi tjetër është me i humb muslimanët. Kështu që të dyja rastet shejtani dhe drejqi është i fituar, si në rastin kur muslimanët humbin dhe kalojnë në ekstremizëm, si në rastin kur muslimanët humbin dhe përçahen, i vetmi fitimtar në të dyja rastet është shejtani. Dhe në të dyja rastet kemi të bëjmë me grupime të cilat janë shërbëtor dhe argat të drejqit, por pa e kuptuar. Për këtë arsye e zgjata pak, domethënë thjesht me qenë të kujdesshëm. Feja e Zotit ka ardhur në këtë mënyrë, duke u mësuar tek një hoxh. Feja e Zotit kështu ka ardhur. Pejgamberi ka mësuar sahabët ka mësuar tabiinët, dhe kështu ka ardhur feja e Zotit. Ne nuk mund ta prishim këtë traditë të Zotit në mësimin e fesë. Në momentin që gjehen tradita të reja për mësimin e fesë, kjo do të kemi probleme, do të kemi mutacione, do të kemi hibrid njerëz, cilët shfaqen si musliman, flasin me terma islam, mirëpo faktikisht dëmi që i vjen islamit dhe muslimanëve për kësaj kategorie njerëz është shumë më i madh se sa dëmi i jashtëm. Sepse dëmi i jashtëm është i qartë. Dëmi i jashtëm është i qartë. Kur flet një huj kundër islamit, është shumë e qartë, edhe po nuk e kundërshtove dihet sepse është dikush nga kampi tjetër. E gjëmën që ta bën ky që është nga rrjeshtat e tuaj, s'ta bën kush tjetër. Për këtë arsye Zoti më kur ka folur për munafikët në Kur'an, çfarë ka thënë Zoti? Fi derkel asfali min an-nar, në fund të xhehenemit, në taban të xhehenemit do të jenë munafikët. Kush janë munafikët? Dy fytyrshat, ata që sillen si musliman, por faktikisht nuk kanë lidhje me fenë e Zotit brenda tyre. Po kanë interesa të tjera përse janë futur në rreshtat e muslimanëve. Problemi është tek menaxhuesit e vërtet të dyja grupimeve. Menaxhuesit e vërtet të dyja grupimeve s'kan lidhje me fenë e Zotit. Viktimat kush janë? Muslimanët e sinqertë. Tek të dyja palët menaxhuesit e grupimeve kanë arrit të shkëpusin besimtarët nga hoxhallarët. Dhe në momentin që i kanë shkëput nga hoxhallarët, fillon manipulimi, pastrimi, shplarja e trunit, e si pasojë
përballesh një ditë me dikë që ti ke mësuar fen, abdesin dhe namazin, I jep selam dhe nuk të kthen selamin. E ma mënqysht vogël që I dilte kallami I qyreve nga huna kur vite me mësu shkronjat e alfabetit dhe sot është rritë është bërë burr dhe s'jep selam. E gjen tjetër nga krahu tjetër që stundajte nga mësimet e gjitha tani të ka shpall qafir ty me libër shpije. Dhe çdo kush që vjen tek ti dhe mëson tek ti. Ndërkohë që ti e më shumë mirë se ndoshta kush e di sa herë e ke orientu se haja nxirret nga mesi I fytit, jo nga veshi, siç do të më nxjerrë ai han. Do nuk ditë të thojë Bismillahirrahmanirrahim, po thojë Bismillahirrahmanirrahim, duke dhënë një emër krejt tjetër të Allahut dhe jo emrin e vërtet Allahut. Si ka mundësi manipulimi? Si ka mundësi këta njerëz pastërtinë e tyre dhe sinqeritetin e tyre në bashkëpunim me ignorancën e tyre të kuptimit të fesë e ka mirë shfrytzuar dikush që I ka bërë njerëz shumë të afërt të jenë palë e këtyre grupimeve, të cilat në fund fare kanë një synim. Synimi është shembja e fortesës islame kudo që është. Dëmin më të madh Islamit dhe muslimanëve ja kanë sjell këto dy grupime. Shif, lexo, dëgjoj. Dëmin më të madh, vallahi billahi, për Zotin që nuk ka zot tjetër veshti, dëmin më të madh Islamit ja ka sjell ky grupi këtu. Në raport me njerëzit që janë jashtë Islamit, grupi I ekstremistëve tekfirsave, xhavarixhve, I këtyre njerëzve që të bëjnë qafir sepse nuk jeti me mendimet e tyne dhe nuk ndan të njëjtat mendime me ta dhe justifikojnë dhunën dhe terrorizmin pse njerëzit nuk përputhen me mendimet e tyre. Dhe e keqja më e madhe për këta janë hoxhallarët, sepse këto po pengojnë sipas atyre për hapjen e të vërtetës. Dhe dëmin më të madh Islamit në raport me njerëzit që janë jashtë Islamit, ja ka sjell ky grupi këtu. Ti ke fryk të flasësh me dikë se çfarë do të thotë gjëja e parë, se muslimanët janë të dhunshëm. E ke parë ç'kanë bërë në filan vend. Faktikisht muslimanët kanë bërë këtë punë? Jo vallai nuk e kanë bërë muslimanët. Kush e ka bërë? Është ky grupimi I gatuar prej tyre vetë, I stisur dhe I themeluar po prej tyre vetë, thjesht po e përdorin kundra nesh. Për këtë arsye profeti I mëshirës I ka quajtur këta qenë të xhehenemit. Profeti alayhis salam thot për njerëz që janë pjesë e ummetit të tij, këta janë qenë të xhehenemit, ç'do të thotë kjo? Kjo do të thotë se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur ka fol nga Zoti I gjithësisë dhe pikë. I ka rënë pikës shkurt. Nuk ke çfarë të thush më sakt dhe më korrekt se sa emërtimi I pejgamberit sallallahu alajhi wasallam për këtë kategori njerëzish. Po këta të tjerët, këta janë për të prish imazhin e muslimanëve jashtë muslimanëve, kurse këta janë për të prish imazhin e muslimanëve brenda muslimanëve. S'kan hyrë në një xhamat, në një xhami, në një qytet, në një vend pa e përçarë. Pa fut fitne, pa fut. Në Francë, në Angli, të u bë muhabete, çfarë ka thonë filani dhe filani, si është përgjigj filan dietar, filan bidatçiu në Francë, në Angli, në Birmingham, kanë qendrën më të madhe në Evropë.
njerëz cilët kanë mbështetje të madhe. Këta kanë fuqi të madhe, reklam të madhe, etj, po edhe këta kanë fuqi të madhe dhe reklam të madhe. Sepse në të dyja rastet goditja vjen mbi islamin e pastër dhe islamin e vërtetë. Prandaj duhet me qenë kujdesshëm. Or zotni, ti do të lexosh. Pyet më vllajën. Pyet hoxhën, ku të lexoj, cili është një portal i besueshëm. Elhamdulillah, hoxhallar që ka shqiptarë shumë. Pyet këdo prej hoxhallarëve tanë dhe thuaj, unë kam qejf të lexoj në internet, kam kohë të lirë, ku dëgjon duhet të shfletoj më shumë. Ku të lexoj edhe merr orientim. Dhe nëse has diçka që se për ty, po se kupton, atëherë më njëherë ktheu tek hoxha jot. Ktheu tek hoxha jot dhe pyet, si është çështja për këtë punë, etj. Dhe ai ka për obligim dhe ka për detyrë për të sqaruar. Mbetet edhe një çështje tjetër për të trajtuar, që inshallah nuk trajtojmë më të tilla çështje, që është si ti përgjigjemi dikujt që thotë ne patjetër duhet shkojmë tek dietarët për ta marrë fen, ose patjetër duhet pyesim dietarët për çdo gjë që kemi. Ose thotë për shembull, dëgjoj, ja ku e ke fetvan këtu tani, pse shko ke hoxha për të pyet, ja ku e ke fetvan të ta jap një fetva të gatshme. Unë do të doja që vëllezërit e mi dhe motrat që më gjejnë llafen të kenë një formulë për përgjigjen. Cila është formula për përgjigjen? I thuhet këtij personi që të shet fetvat e dietarëve. I thuhet, o vëlla, Allahu në Kur'an i ka ndarë njerëzit në dy grupe. Njerëzit e ditur dhe njerëzit e paditur. Dietar dhe masa. Dhe thot Zoti në Kur'an, pyetni të diturit nëse nuk dini. Ky tani mendon se ti po shkon drejt mendimit atij. Thot, shumë mirë. Ti vazhdo dhe i thu, ti për mu je mas, ti je popull, ti je ignorant. Kështu që unë kam haram si mas ajetit kuranor të marr fe prej teje, vëlla. Jo, po unë po them çfarë ka thonë dietar, vëlla, ti je ignorant. Me fe unë kam haram të marr fe prej teje edhe nëse ti shet fetva dietarësh. Pse nuk jeti adapi, nuk jeti kompetenti për të treguar mua fetvat e dietarëve. Nëse është ky që shet fetva dietarësh, një njeri që ka marrë shkollë për këtë punë dhe ka rekomandim. Po jo ti. Unë kam haram ta marr fen prej teje. Unë kam haram ta marr fen prej teje. Kështu thuj çdo kujt që t'jep ty fetvat e dietarëve, tu vëlla mbal, ti çfarë je? Ti je i sigurt se përgjigjja do të jetë murator, elektricist, rregullues celularësh, picier, s'kam asgjë me zanatet. Vallahi këta janë zanatet më të mira, vallahi. Po kështu do të jetë përgjigja. Bojaxhi, ku e di unë, lavazhier, mund të jetë edhe doktor, mund të jetë edhe infermier. Po vetëm kompetent fetar nuk është. Ata i thu, stop vlla, se ti nuk je kompetenti. Unë kam haram ta marr fetvan e dietarëve prej teje. Pse? Sepse nuk e di ti po më servir atë që është e vërteta, apo ti të është servir diçka edhe ti po më servir atë që të është servir ty. E qartë? Pra ai personi mund të thotë, po çfarë të keq që ka thonë Sheh Al-Sheikhu ose Fauzani, për zot një prit. Kush je ti që bën përzgjedhjen mes fetvave dietarëve? Unë po të them Sheh Albani për të njëjtën çështje ka dy fetva. Pse ti zgjodhe këtë dhe po u shpërndan njerëzve këtë? Komisioni i përgjithshëm fetvave ka një fetva X dhe X-i Albani ka një fetva të kundërtën me komisionin e përgjithshëm. Pse ti zgjodhe këtë ose zgjodhe këtë? Je kompetent ti për të bërë dallimin? Jo, s'jam kompetent. Atëherë
Çfarë ka këtu? Këtu është në lojë kush? Epshi. Këtu është në lojë natyra e njerëzit. Ka njerëz që nuk I qetësohet shpirti tek vetvate dietarëve vetëm derisa të ngjoj fjalën bidat. Nëse ka 3 fetva për një çështje, ngjon këtë, kush ka thonë bidat këtu rrej, edhe këtë është shpërndan. E kanë natyrën e vet, sepse është I zymt dhe I ashpër. I ngjon fetvat e dietarëve, kush ka thonë haram për këtyne? Filoni, këtë që ka thonë haram ky është shpërndan. Dhe ky po të ishte ky shitës në farmaci, dhe të vinte dikush dhe të më dhënë fyti, edhe ky me atë mendjen e vet do thoshte prit, kush është antibiotiku më I mirë? Ceporina për shembull. Urdhon ceporin. E ky nuk e din që këtij ceporina I bën çfarë? Reaksion. A lejohet farmacisti të japë ilaçe? S'lejo. Farmacisti duhet të zbatojë çfarë? Recetën. Jo të japë ilaçe. Farmacist ka marrë shkollë për atë punë dhe s'bën të japë ilaçe vetëm se me recetë, sepse përgjegjësinë kush e mban në rastin e recetës? Doktori. Qofse farmacisti jep ilaçe dhe nov diçka, problem shumë I madh. Për këtë arsye thot Ibrahimi, hajtë një thot ke mjekësi alternativë. Se s'ka efekte anësore, thot. Të paktën këtu unë thot, I ke të gjitha halal e para dhe e dyta, edhe po së më dhe gjohë, thot, të paktën keq nuk ka për të ndodhur. Në rregull. Kurse këta, nëse do të ishte një farmacist që jep ilaçe pa recetë, mund të çojë në vdekje njerëzish. Dhe kjo është e rrezikshme. Farmacisti nëse shpërndan ilaçe pa recetë, ka përgjegjësi morale, fetare, ligjore. Shumë mirë. Le të shkojmë tek Pyetjeri. Edhe shpërndan fetva dietarësh. Dhe kjo fetva bëhet sebeb që xhamotit bëhet lomsheli. Dhe akuzohen hoxhallarët dhe dietarët e atij veni, sepse sipas këtij që ka shpërndar këtë fetvan, këta hoxhallarë që e bëjnë këtë punën janë gjithë të humbur. E përçahet xhamoti, e fillojnë njerëzit duke mos I thonë selam njëri tjetrit, e fillojnë zënkat e problemet. Atëherë cila është zgjidhja? Tek hoxhallarët. Për fe duhet shkojmë tek hoxhallarët. Se kur kanë shku për shembull Sheikh Fauzan dhe kanë pyet për një çështje, ka thonë po ju në Shqipëri nuk keni, ka thonë, që vini pyesni mua. Tekstualisht. Pse më pyesni mua, ka thonë. Shkoni pyesni ata të vendit tuaj atje, ata e dinë më mirë problemin tuaj. Është I incizuar me fetvaja. Etj. Mirë, po këto lloj fetvash me qëllim nuk dalin. Edhe të zotët e tyre I fshin dhe I tresin, po nxjerrin treg vetëm ato fetva, të cilat I shërbejnë interesave të tjerëve të cilët janë të fshehur, dhe këta thjesht bëjnë lojën dhe janë vegël dhe njerëz të manipuluar. Prandaj kujdes për të dyja grupeve, si grupi I tekfirsave dhe si grupi I atyre që I thonë vetes ne jemi selefi, po faktikisht me selefit s'kan lidhje, sepse selefizmi nuk mund të jetë grupacion dhe nuk mund të jetë parti dhe nuk mund të jetë shkak për përçarjen dhe goditjen e muslimanëve. Për këtë arsye dietarët e mëdhej kur I kanë rënë në fije këtij grupimi, kanë thënë kujdes prej tyre, ruhuni prej tyre. Sepse është përdor emri shumë I bukur për qëllime jo të mira dhe jo të ndershme. Dhe faktori Shqipëri për ne është më se I mjaftueshëm për të kuptuar se çfarë kanë qenë këta njerëz dhe kujt I shërbejnë faktikisht këta njerëz. Prandaj duhet me qenë të kujdesshëm. Pra gjithë kjo na erdhi si pasojë një pyetje, e cila thoshte në një faqe kam gjetë tagut
Muslimonët janë qafira se s'kan bo qafir kështu e ashtu, e si pasoj janë qafira, kush bon këtë është qafir. Ka shku puna me disa prej tyre që s'falen më në për xhamia. Pse s'falen në për xhamia? Se imamët kush i ka vendos? Me shihati, këmëshëja, biku. Po këta janë me çfarë ligji gjykojnë? Me ligjin e tagutit. Atëherë këta janë qafira, dhe imamët e emëruar prej tyre janë qafira. E këti të falesh, kur vjen më falë në xhami mas një qafiri. Subhanallah. Kanë lënë xhumat, kanë lënë faljet me xhamat, kanë lënë bajramet me pretekstin se s'ka musliman. Kush janë musliman? Vetëm ata. 10 vet apo 15, të tjerë janë gjithë qafira. Prandaj duhet të qenë kujdesshëm. Edhe këta tjerët s'bën më shkuke hoç filani, pse sa është bidatçi? Po filani bidatçi, po filani bidatçi. Edhe ai që shkon ke bidatçi është bidatçi. Këto nuk t'japin selam se je qafir, këta nuk t'japin selam se je o bidatçi, o nxënës i bidatçiut, dhe kush shkon ke bidatçi është bidatçi. Këta thonë kush shkon ke qafir është qafir. Pra kanë të njëjtat rregulla, të njëjtat ekuacione, thjesht këta dalin në përfundimin se je qafir, kurse këta dalin në përfundimin që je bidatçi. Rezultati është i njëjtë. Këta prishin imazhin e Islamit jashtë muslimanëve, kurse këta prishin imazhin e muslimanit brenda muslimanëve. Prandaj duhet të qenë kujdesshëm. Kam lexuar se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë ose ka ndaluar, më mirë themi, që të lexohet Kur'ani në sejdë. Ndërkohë që me bërë dua në sejdë është mirë, si shtot hadithi tjetër, kur të jeni në sejdë shtoni lutjet. A lejohet që thuhet ndonjë lutje në sejdë që është kuranore, pra lutje kuranore në sejdë? Varet nga qëllimi. Nëse ti e lexon një pjesë nga Kurani që është lutje me qëllimin e lutjes, do më bë duati për shembull, lutje, po si zgjedh ajetet që ka lutje, jenë rregull edhe pse jenë sejdë. A mund nëse ti lexon ajete lutjesh me qëllimin e leximit Kuranit në sejdë, s'lejohet. Për shembull, je me kokën në sejdë dhe thu Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma. E të tjera lutje kuranore dhe ti thun sejdë me niyetin e lutjes, s'ka asnjë problemi fetarisht. Kështu që nuk ka asnjë lloj problemi nëse ti përdor lutje ajete kuranore me niyetin dhe me qëllimin e lutjes kur je në sejdë. A mund ta fillosh tot agjërimin një ditë përpara Ramazanit? Përse? Cila është arsyeja? I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam në hadithin e njohur, hadithin e Buhari's, thotë: "Naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yataqaddam Ramadan bi yawmin aw yawmayn." I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka ndaluar që njeriu ta paraprijë Ramazanin me një ditë apo 2 ditë. Ka ndaluar. Pse? Sepse muaji Ramazanit duhet të jetë i qartë kur fillon. Arsyeja e parë dhe arsyeja e dytë, mos fusin dyshim njerëzit. Nëse njeriu agjon një ditë apo 2 ditë përpara, tani çfarë po bëhet? E dyta. E treta, përgatitja për Ramazanin duhet të jetë e rregullt, e mëhershme. Dhe nuk bëhet përgatitja i ditë përpara. Ai që do mu përgatit me të vërtetë, përgatitet ç'është përpara. Bile ka një hadith tjetër që pejgamberi sa ka thënë, nëse kalon gjysma e muajit Shaban, mos agjëroni më. Hadithi sakt. Përveç se ati hadithi që ka edukat. Edhe hadithi ka ndaluar nga agjërimi i ditë para ose 2 ditë para, thotë përveç se ati që e ka bërë edukat. Kush është urtësia këtu? Pra i po të thotë ty, o zotni, boje edukat, edukoje veten tate me agjërim dhe mos e lër i ditë para apo 2 ditë para. Madje as javë para, as 2 javë para. Filloi subhanallah, filloi përgatitjen qysh herët. Dhe boje edukat agjërimin, që kur të vi Ramazani ti je në edukatën tate.
E kam një varse me emrin Allah, dhe më kanë thënë që nuk lejohet në tualet që ta mbaj. Në radhë parë varset për meshkujt nuk lejohen. Me Allah, me Muhammed, me çdo lloj gjëje, meshkujt nuk lejohet që të mbajnë varse. Kjo është e para. Sepse mbajtja e varseve dhe bijuterive nuk është në traditën e meshkujve sipas konceptit islam të zbukurimit të mashkullit. Ndërsa nëse bëhet fjalë për femra, faktikisht është mirë që emri Allah të jetë më i shejtëruar sesa thjesht të jetë një emër për zbukuruar femra gjoksin e saj. Emri Allah është emri i shenjtë, emri i madh. Dhe emri Allah do ta ketë vendin në zemër faktikisht. Në zemër me kuptimin në thellë në shpirt, se mos shkon njëri na e pon tato sipër zemrës dhe e shkon Allah. Jo, kam për qëllim në zemër me kuptimin të jetë Allahu në zemër. Kjo është ajo që kërkohet prej nesh. Po nëse ndodhshëm që dikush e ka bërë më përpara etj, atëherë ne themi nuk është prej edukatës që emri Allah të jetë në bijuteritë e motrës muslimane. Nëse është, atëherë duhet të jetë kujdesshme që në banjo mos futet me emrin Allah. Më e mirë është që të ruhet aty, qoftë është për Florini për shembull, të ruhet aty si pasuri, apo të shkrihet, apo pilas që të shitet, jo, sepse i Zotit di se kujt i bjerë në dorë dhe si do të përdoret, dhe Allahu din më së miri. Çfarë na sugjeroni si rukje për gjetur qetësi? Unë them që nuk duhet shkojmë tek rukja për gjetë qetësi. Po ku duhet shkojmë për gjetë qetësi? Duhet shkojmë për gjetë qetësi tek namazi, tek duaja, tek istighfari, tek salavati për pejgamberin alayhis salatu wassalam, tek bamirësia, tek vizita e të sëmurëve, tek vizita e varrezave. Trim në për vendet ku përmendet Zoti, shkojmë atje ku jepet mësim dhe flitet për Islamin. Aty gjen qetësi. Të ulemi të gjithë si familje të ngjojmë një ligjërat për Islamin. Të ulemi si familje të lexojmë një libër. Të shkojmë për vizitë si familje tek farefisi, tek gjaku jon. Kështu njeriu do të gjejë qetësi dhe nuk duhet mendoj direkt ke rukja për të qetësuar. Dëgjoj Kur'an, po jo rukje, sepse rukje do të thotë problem magji apo problem syshi. Boja detyrë vetes tate me përmend Allahun xhel xhelalu 10.000 herë në ditë, s'ke për të pas probleme dhe shqetësime. Thuaj 1.000 herë astaghfirullah. Thuaj 1.000 herë subhanallah, 1.000 herë elhamdulillah, 1.000 herë Allahu akbar, 1.000 herë la hawla wala quwata illa billah. 300 herë, 400 herë, Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama sallaita ala Ibrahime, innaka hamidun majid. Lexo me veten tate surën El-Fatiha sa më shumë. Pejgamberi sa më ka quajtur surën El-Fatiha shërimi. Jo ilaçi. Përkthimi ilaçi është gabim, shërimi. Lexo kul huwallahun, lexo felekun, lexo nasin. Bëj dhikrin e mëngjesit, bëj dhikrin e darkës, bëj dhikrin përpara gjumit, bëj dhikrin kur del për shtëpi, bëj dhikrin kur futesh në shtëpi, bëj dhikrin kur futesh në treg, bëj dhikrin kur futesh në xhami, bëj dhikrin kur del për xhamie. Të gjitha këto s'ka nevojë për rukje, pse do të shkojmë menja, do të shkojë gjithmonë ke e keqja. Në momentin që ti, domethënë, e ushqen veten tate me gjithë këto adhurime, ti je sigur se s'do të ketë vend në shpirtin tat dhe në zemrën tate për ngushtim apo për ankth apo për stres apo për breng. Ti largon Zoti i Madh me namazin nafile, me ardhjen herët në xhami, me abdesin e rregullt. Të gjitha këto të lehtësojnë, të bëjnë të ndjesh sikur je në xhenet, edhe pse je akoma në jetën
e kësaj bote. A lejohet që të jepet sadaka për të vdekurit? Sadakaja, umrja, haxhi dhe çdo lloj lëmoshe e rrjedhshme, duaja dhe lutja janë 5 gjëra që i shkojnë të vdekurit edhe mas vdekjes tij. Duaja dhe lutja i shkon, nëse ti lutesh për të, i kërkon falje Allahut për të vdekurin, atij i shkon. Nëse ti jep sadaka apo lëmosha rrjedhse për të, për shembull bën një urë për shpirt babës, mjell një pemë për shpirt babës, bën një pust për shpirt babës, i shkon. Nëse bën umre për babën ose për nonën, i shkon. Nëse bën haxhin, i shkon. Edhe sadakaja e thjesht i shkon. Nxorri ditë 2000 lekë të vjetra, se me veten tate nuk ka nevojë ta deklarosh që se vapi të shkoj babës ose nonës, i shkon. Po për gjërat e tjera ka interpretime. Dikush thot s'bën asgjë, as këto 5 ajo, dikush thot çdo gjë bën. Këto kanë argumentat e tyre, nuk do të futem në debatin që kanë shkollat juridike për këtë temë. E rëndësishme është që për këto 5 ka argument, përderisa ka argument mund t'i bësh dhe Allahu din më së miri. Cili është dallimi mes sadakas edhe zakatit? Zakati është obligativ dhe detyrë në pasuri të caktuara, në afat të caktuar dhe në sasi të caktuara. Zakati është obligativ, detyrë në pasuri të përcaktuara, në afate të përcaktuara, në sasi të përcaktuara, në masa të përcaktuara. Zakati. Ndërsa sadakaja s'ka kufi, as në pasuri, as në sasi, as në mas, as në afat. Dhe është më i gjerë se sa thjesht në pasuri. Për shembull, nëse ti buzëqesh dikujt, quhet sadaka. Nëse është duke hyrë një plak në autobus dhe s'ka fuqi të ngjitet dhe ti jep dorën në ngjit lart, është sadaka. Nëse i liron vendin, është sadaka. Nëse dikush të pyet ku është filan vend, se unë nuk e di, nuk jam i këtij vendi, dhe ti orienton, është sadaka. E duke ecur me makinë, i liron rrugën dikujt që u fut gabimisht, për shembull, është sadaka. Sadakaja është edhe në vleftë monetare, po është në pasuri, po është edhe në gjëra të tjera. Sadakaja është shumë më e gjerë. Kur ti shpenzon për veten tate, është sadaka. Kur shpenzon për gruan tate, është sadaka. Kur shpenzon për fëmijët e tuaj, është sadaka. Pra sadakaja, koncepti i sadakas është shumë i gjerë. Është shumë i gjerë. Në tejatin e fundit si është më mirë të ulesh thot në shesh, dy stabon, apo mbi këmbën e majt të rish i ulur. E dua thot sipas mëdhëbit Hanbeli. Allah. Sipas mëdhëbit Hanbeli, tehijati i fundit. Jo tehijati, pra tehijati është 2 llojesh në mëdhëbin Hanbeli. Tehijati kur është 1 dhe tehijati i fundit. Çdo thot fjala tehijati i fundit, i dyti, i fundit do të thotë se ka të parë edhe të dytë. Në tehijatin e fundit, njeriu, sipas mëdhëbit Hanbeli, ulet në 4 forma, zgjedh këtë doja i ku të ndihet ai më komodi. Njëra formë mbështetet tërësisht në këmbën e majt. Dhe këmbën e djathtë e lën të lirë. Njëra formë mbështetet në këmbën e majt, po këmbën e djathtë e fut poshtë këmbës majt. Thash mbështetet në këmbën thashun. Priti se kam ta shoh tani këtu. Kush është e majta? Kjo, mirë janë. Okej. Mënyra e tretë, mbështetet në këmbën e majt dhe këmbën e fut mes
para kofshës dhe kofshës. Mënyra e katërt, mbështetet këmbën e majt dhe e lën të lirë. A faktikisht duhet të sqaru me formë. Domethënë edhe një herë. Forma e parë është që ti të mbështetesh në këmbën e majt, mbështetet në këmbën e majt, këmbën e djathtë e mban kështu. Në rregull? Te këmbën e majt ku e çon poshtë këmbës djathtë. Forma e parë. Forma e dytë, e njëjta kjo, po këmbën e djathtë e fut këtu. E qartë? Sa u bon? 2. Forma e tretë, ti e lën këmbën e djathtë në këtë formë, mbështetesh në këmbën e majt dhe e fut këmbën e majt poshtë këmbës, ose në mes të këmbës. Sa u bon? 4. Edhe herë, kjo është këmba e djathtë. Shif. Këmba e djathtë nga kibla, poshtë në mes. Sa u bon? Këmba e djathtë e lirë fare, poshtë në mes. Sa u bon? 4. Atëherë edhe një herë, ta përsërisim përgjigjen, se ndoshta harrojmë me bogët punë. Sipas hanbelive, me që është bërë pyetja në mëdhëb, ka një ulje namazi, siç është sunetet e sabahut, siç është farzi i sabahut. Në këtë rast ulja bëhet e thjeshtë, ulja që e dinë të gjithë. Mbështetet njeriu në këmbën e majt dhe këmbën e djathtë e mban nga kibla dhe e lën të lirë. Kurse mbështetjen e ka bërë ku? E ka bërë tek e majta. Pra mbështetet tek e majta, këmbën e djathtë e lën të lirë. Kjo është ulja e parë, ose kur namazi ka vetëm një ulje. Iku. Forma e dytë, kur namazi ka 2 ulje, edhe kjo ulja e dytë quhet tek hanbelit ulja e fundit. Çfarë kanë thënë? Mbështetet krejtësisht në tokë, dhe çfarë bën me këmbën e majt? Shif këmbën e djathtë si e ke këtu, kështu. E fut poshtë fare, e fut në mes, që quhen, sa u bon? Si u bon 3, 2. Unë mbështet në tokë. Një e futi poshtë, 2 e futi në mes. Rasti i dytë, këmbën e djathtë e lën të lirë, dhe mbështetet prapë në tokë, këmbën e fut poshtë ose e fut në mes. Sa u bon? 2, edhe 2 më përpara 4. E qartë? Po mirë, nëse njeriu kur ulet te jat nuk i bën këto, po bën atë të thjeshtën. A është namazi i tij në rregull? Është namazi i tij në rregull. Po me që pyetjen e kishte bërë sipas mëdhëmën. Kjo quhet tawarruk. Ulja me tawarruk, që do të thotë mbështetje në tokë, duke e futur këmbën në këtë mënyrë. Po mirë, kam një pyetje. A ka ndonjë urtësi në këtë mesele apo jo? A ka ndonjë urtësi? Përgjigja, nuk është kusht të zbulohen patjetër urtësitë. Është çështja e adhurimit. Po kur njeriu aplikon këto forma të ndryshme, çfarë ndodh në adhurimin e tij? Ai është më i vëmendshëm dhe e ndjen më shumë. Për këtë arsye lutja e futjes namaz është disa llojesh. Për këtë arsye Kur'an në namaz lexohen ndryshe. Për këtë arsye lutjet e rukus janë të ndryshme. Për këtë arsye lutjet e sejdës janë të ndryshme. Gjitha këto në mënyrë që njeriu të bëjë alternim dhe në mënyrë që njeriu të jetë sa më i përqendruar. Se nëse njeriu sa herë fal namaz kënon subhaneken, sa herë bie në ruku thot subhana rabbil azim, sa herë bie në sejdë thot subhana rabbil ala, sa herë ulet te jat kënon te jatin e zakonshëm, sa herë kënon salavatet e zakonshme. Dhe në fund fare i futja 2 dua që i kam mësuar ka 300
vjen një moment që namazi i tij bëhet mekanik. Dhe kjo nuk është e mirë për përqendrimin në namaz, për këtë arsye ka disa forma dhe për këtë arsye është mirë që të bëhen alternime. La ilaha illallah, subhanallah. Sa kohë kemi? A është më mirë të themi muaj Ramazan apo muaj Ramadan? Nëse je shqiptar të Ramazan. Nëse je komsi tjetër, si ta thonë ato vendi jot atje, nuk ka problem. Ne në Shqipëri themi Ramazan. Faktikisht ai në Kur'an është thonë Ramadan, po në arabisht i thonë Ramadan. Kurse kur është për këtë në gjuhën shqipe i ka thonë Ramazan. Kështu që nuk ka problem, fetarisht nuk ka problem. Ai që është problem është me i thonë muaj i shenjtë. Se nuk është muaj i shenjtë. Muajt e shenjtë, si mas Kuranit, sa janë? Cilët janë muajt e shenjtë? Kush më ndihmon pak? Dhul Hijja, Dhul Qa'da, Dhul Hijja, Muharram. Edhe herë, Dhul Qa'da, Dhul Hijja, Muharram. Pastaj kush është? Rexhepi. Subhanallah. Thot, prindërit e mi nuk janë dakord, thot që unë praktikoj fenë dhe besimin, për këtë arsye falem shehurazi. Vjetë nisa agjërimin por ndërpreva për shkakun e tyre, do doja se si mund të veproj Ramazanit këtij viti. Allahu xhalla xhelalu ka thënë në Kur'an: La yukellifullahu nafsan illa wus'aha. Zoti nuk e ngarkon njeriu tej mundësive të tij. Dhe është çudi e madhe që në shekullin e 21, në vitin 2018, në maj të vitit 2018, të bëhen pyetje të tilla. Gjë që tregon se virusi komunist, ateist, në gjakun e shqiptarëve është në palc. Pra nuk kanë mjaftuar sa u bë që ka rënë komunizmi. Sa u bë? 90 deri 28. Afërsisht 27. Çfarë virusi i keq është? Virusi komunist dhe ateist. Ka 28 vjet që ka cof dhe ka ngordh dhe akoma në dejet e moshës së rritur në komunizëm, ai virus aktivizohet fuqishëm kur bëhet fjala për fe dhe për adhurimin e Zotit xhallahu xhelalu. Tamam sekt i shpikur nga djalli. Sepse në momentin që dikush adhuron Zotin, kush aktivizohet më shumë? Shejtani më shumë. Po çfarë duhet bëjmë ne në raste të tilla? Sabër, durim, qetësi. Sepse nuk ka zgjedhje tjetër, nuk ka alternativë tjetër. Çfarë thot Zoti në Kur'an? Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma. Nëse prindrit, qojë sa bukur ka folë Zoti Imam në surën Luqman, nëse prindrit tentojnë që të nxjerrin nga feja për të adhuruar Zot tjetër përveç Allahut, mos ju bind. Pastaj çfarë tha? O sahibhuma fid dunya ma'rufa. Megjithatë, në punët e kësaj bote dhe në çështjet e familjes, sillu mirë. Subhanallah. Çfarë kur libri, çfarë, domethënë sa bukur i madh i Zot e ka nda këtë gjë. Thotë kur është puna për fe dhe për besim mos ju bind. Po kjo nuk do të thotë që tu akthesh me të keq, të mërzitesh, ti shajsh apo të ofendosh, apo të bësh siç e kishte bën njëri javën e kaluar. A lejohet me ik për shtëpi se ato shajnë fen? E shajnë për vete, valla çfarë të bëjmë tani? Ne për një gjë jemi të sigurt se prindrit tanë, po ta dishin që kjo është më e mirë, kanë pas për ta bërë përpara nesh. Çfarë mendojnë prindrit tanë për ne? Thotë, sa e kanë mashtruar atje. Është na njëri që merr lekët për këtë punë, i ka folë këtij tonit, edhe ky shkreti e ka hongër. Sepse në sistemin ku është rrit ai, çfarë thuheshe? Feja është opium për popullin. Thotë, e kanë futur shiringën, e kanë marrë herë në xhami, thotë, tan
Edhe ky tani vazhdon. Sepse ai kështu është rrit. Ai nuk e ka me të keq, ai mendon se po i hik fëmia dursh. Kjo nga njëra anë. Ana tjetër, çfarë s'ka pa në televizor, lloj-lloj deklaratësh, lloj-lloj njerëz që bëjnë si musliman, po s'kan lidhje me fenë e Zotit, thotë bo, kur do të miki çuni në filan vend, për shembull. Kështu që prindërit tanë, ateizmi dhe komunizmi në përdamar ju rrjedh. Veprimet jo islame të disa njerëzve që shfaqen si musliman, 2. E treta, meraku i prindit. Për këtë arsye ne si musliman duhet të arsyetojmë. Atëherë le të kthehemi tek pyetja, çfarë duhet të bëj personi në fjalë? Si do t'ja bëj për Ramazan? Përgjigja është, motrë nderuame, ty Allahu nuk ngarkon te i mundësive që ti ke të bësh. Nëse ti jepet mundësia me agjëru, pa pas konflikt, pa pas probleme agjëro. Nëse nuk ti jepet mundësia, kur ti jepet mundësia? Kur ti jepet mundësia? Mos bëj konflikt, mos të bëj probleme në shtëpi, sepse më thënë, është e vështirë. Është e vështirë. Inshallah Zoti më ta mundson një martesë të hajrit me një njeri i cili përshtatet dhe përputhet dhe ka fenë dhe besimin, e mbas kësaj, inshallah taala, do ta kesh më të lehtë për të praktikuar dhe për të zbatuar fenë dhe besimin. Këshilla ime është jo konflikti. Allahu ty nuk ngarkon te i mundësive që ke. Unë zgjidhje tjetër për një situatë të tillë nuk kam, se nuk ka alternativë tjetër. Nuk ka një alternativë tjetër, se nëse do të kishte alternativë tjetër, do të orientoheshim tek alternativat e tjera, por ne për momentin nuk kemi asnjë lloj alternative tjetër më vonë. Kështu që friksoj Allahut aq sa ke mundësi. Bëj sa ke mundësi. Allahu nuk ngarkon te i mundësive, Zoti ta lehtësoft. Allahu ta lehtësoft ty dhe çdo motër muslimane që ka probleme të tilla dhe ka vështirësi të tilla, e Allahu i madh ta çel të fatin, Zoti të dhon një bashkëshort të hajrit, musliman të devotshëm, që ta kesh mundësinë të zbatosh fenë dhe besimin pas një lloj shqetësimi, pas një lloj meraku. Amin. Zoti ju shpërblet me të mirë. Sallallahu alaihi wasallam wa barak ala abdihi wa rasuli Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.